Mirë mbrëmje dhe përshëndetje gjithëve. Mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje festive. Shumë bukur dhe veçantë që do të organizohet si gjithmonë nga organizatori i mrekullueshëm i mbrëmjeve festive, po jo vetëm në qytetin e Shkodrës, zoti Agroni Sufi, i cili na ka vendosur të gjithëve për të festuar, për të kënaqur edhe për të dëgjuar muzikë të mirë e bejta shumë të bukura. Atmosfera sonte do t'jetë vërtet shumë e veçantë, duke ju dedikuar totalisht festave, por edhe më tepër artimit tonë. Besoj që secili prej jush ka ardhur i përgatitur për të kërcyer, për të nduar së bashku me këngëtarët e mrekullueshëm që kemi sonte, dhe për të qeshur me humorin e bejtave të bukura shkodrane. Duke qenë se edhe pjesë e stafit në fakt janë edhe ato që do na sillin bejtat vërtet shumë të bukura dhe arduese për gjithë ne. Të doja që të prezantoja muzikantët e mrekullueshëm që do të na shoqërojnë gjatë kësaj mbrëmje, sepse këngëtarët do t'i prezantojmë dalë nga dalë një nga një. Duke filluar nga mjeshtri Njëri Zorani në organo, përfijuar me klarinete nga Bari Hurmi, në muzuk është Mithat Hasani, mirë mbrëma, dhe sigurisht edhe në funi një tjetër personazh i mrekullueshëm së bashku me ne. Ndërkohë, siç e tham, është një moment që u doja në fakt një duart rokitje për Agroni Sufin. Agroni në fakt që është kthyer në njeriu në vitit 2023, sepse ka sjell shumë aktivitete. Kujtojmë Ulqin Shkodër, vllai motër që pati një emocion të veçantë. Kujtojmë pranverë me kamp shkodrane e shumë e shumë aktivitete tjera. Jo vetëm në muzikë dhe në art, por edhe në sport e kemi patur shumë aktiv gjatë kësaj kohë. Kështu që një falënderim nga ana ime dhe e gjithë publikut shkodran për Agroni Sufin. Mbrëmjet e tjera kaq të bukura në fakt nuk bëhen pa ju që jeni prezant, por në të njëjtën kohë nuk bëhen edhe pa sponsorat. Kështu që u do doja një përshëndetje të përzemërt për Beni Kraja në Chicago. Ai është një zotëri i nderuar që mbështet shumë artin në Shkodër, e do shumë artin dhe në të njëjtën kohë kontribon që arti të marrë dimensione vërtet shumë të bukura. E përshëndesim nga këtu Beni Kraja dhe falenderojmë edhe për suportin e kësaj mbrëmje. Në fakt do doja që të bëja një prezantim edhe për këngëtarët që do t'jenë sonte dhe që do t'ju shoqërojnë përgjatë kësaj mbrëmje. Do ta fillojmë pikërisht me Lirin John Biba. E do ta vazhdojmë me Lisman Lazani. Në trupo i madh në aheng. Së bashku me ne është Selina Kurti, Rikjer Saloga dhe nga Ulqini i bukur Mysafer Goliqi. Sigurisht do prezantojmë edhe bejtat, kush do të na sjell humor sonte. Është regjisori dhe ai që e solli bejtën pas kaq që ka shumë vitesh dhe po e mban gjallë duke e gjalluruar çdo ditë më tepër, zoti Bujar Zurali. Kampioni i bejtës në fuqi, Dilaver Cupi. Një tjetër bejtë e gjithë shumë i dashur që dhe Tonin Përgjela. Shpresoj të mos kej maruar asë një personaj, shpresoj kam prezentuar të gjithë dhe të kësh presuar që gjithë ju të nashin e sonë dhe së bashku me ne. Jini bërë gjithë shumë elegante, shumë bukur. Ne jurojmë në emër të organizatorit Agroni Sufi gëzuar festa dhe në të njëjtën kohë kalofshim një mbrëmje sa më të këndshme. Është momenti që të prezantojmë artistin e parë i cili do të hapë këtë mbrëmje dhe ai vërtet është këngëtar, po do ta hapë me bejta. Lirin John Biba. Mirëmbrëma të gjithëve. E kisha në program Lirimi Bejta, më kishte shkruar Agroni. Po që në Lirimi që do hapë me Bejta? Bejta është një pasion i fshek që gjithmonë e nxjerrin pa kur jam me shok tavolinet, sidomos me Dilaver Cufin. Që kemi konfidenca, tjerëzakos me shoqënore,
edhe pranojmë çdo humor e çdo satirë njëri me tjetrin. Edhe me Bejta dhe herë lyrën direkt. Për kë është Bejta parë? Bejta parë është për mu, se nuk e moj vetin Bejta Gji, por dy vargje po ju meshtoj. Ju përshëndes, moj shoqni, një natë bukur të kaloj. Nuk po zgjatem, unë më shumë, edhe me këngë ne do vazhdojmë, në emër gjithë kolegëve mi, suksese Gonit t'i uroj. Mirim që biva për ju! Hey.
do na plasi me sy Sa du dhe mi unë me ti Po t'jemi bashkë nga të dy Do t'a shikojnë me cili E do na plasi me sy Sa du dhe mi unë me ti Kur përgën njëri majave E muzgën rrugin e shon Sa kam shëm ju dhe dhe deleve Kur shtani të njëse i shon Sa u kaqa njëve Gjithi të ngevo më vëm Kur shtani jashoj deleve E ti përshqishe vje Po t'jemi bashkë nga të dy Shikojnë me cili E do nga plasi në sy Sa duhemi unë me ti Po t'jemi bashkë nga të dy Do nga shikojnë me cili E do nga plasi në sy Sa duhemi Faleminderit shumë. Atëherë pistën një la kolegës. Faleminderit. Pas kësaj prezantimi të bukur muzikor që ndoqëm, në fakt është rada për të dëgjuar muzikë shumë të mirë nga Sevina. Sevina besoj ke edhe një urim për gjithë pjesëmarrësit që janë këtu dhe sigurisht një përshëndetje që do ta bësh edhe me këngë apo jo. Po çfarë do ju uroje saktësisht? Uroj gjithëve që janë këtu, mirë se keni ardhur. Edhe ju uroj që të kaloni një mbrëmje shumë bukur, gëzuar festat, edhe shpresoj vetëm lumturinë çdo familje tuaj. Besoj tani është rada për të kënduar apo jo Sevina, kështu që le të dëgjojmë muzikën. Oh
sore ku po shkon moj tu I rapue apo vjeno vash me mue moj më gjen mori më gjen se më stej e stu me vse më gjen mori më gjen Moj ma qela e ma sinës tuja kon dhe qo bani Ma qelo, moj ma qelo, këtë ma syni që më kem qelo Moj ma qela e ma sinës tuja kon dhe qo bani Shikë, mos shloj se